turpi në islam është simbolik, është diçka që islam identifikohet me të, është një sfan, një ambalaj e islamit, ka thënë pejambere aleyhi salatu vë salam, inë li kulli dinin khuluka, wa inë khuluka l-islami, el-haja. Me të vërtetë, gjdo fe ka moralin e saj. Ndërsa morali i islamit është të turpi. Të jesh i turpshëm në nënkuptan, të jesh besimtari dëvatshëm, të jesh muslimani sinqert, të jesh musliman besnik. Pra, islami ka si sinonim turpin. Morali islam identifikohet mësë shumë të me turpin.